Po s'ka Fol çka me me lujt, oj, ej. Është fol me analfabet, oj zemër, nuk ka po loj, intereson nuk ty? din me boloj se që ka që kapaciteti. Ky që tu fjalë që i nxjerr prej goje që tu i ka, nuk ka kur gjë tjetër. Ky mora është lëpin në S'është tregja. i dëbt. Edhe e ka dëshmu s'di sa herë. Ky është tmerr. Tmerr, tmerr, tmerr është ky. Tmerr. No, Loj. Me boj loj. Hiq u bre. Po është zotë a. Ti hop ti shpejt. Ah, pe hop ti? Ky fol qëto fjalë me lehtësi, po ky nuk e din sa dhimbja, sa bujtja është mas qëtyve fjalëve. Ky fol me lehtësi. Ja kallzojnë venin njerëz Ky fol me premten ku e lehtësi edhe ka. a di çka më vjen mu ma keq. Mu më vjen ma keq se ky thot vetë që ka hek edhe vetë është jetim edhe vetë i ka përjetu qëto lloj sene edhe tu e ditë se çfarë dhimbja është, vjen edhe ti përmend si një gjë e mirë dhe krenohet me lot e dikuj. Se është, o nuk ka fjalë, o nuk ka fjalë që e përshkruan këto, seriozisht, qaq i lig është. Nuk ka fjalë që e përshkruan. Edhe e kum dit, Betona e kum dit, masi jom dalë prej qasaj dhomës të rrëfimeve, e kum dit kush ka me mësulmu në qëto tema, e kush s'ka me bo. As mos tanin. As mos tanin, hiq shumë e ti, hiq shumë e ti, t'ja peshe që ka nxjerr goja. Ma trapazi O, Lëndrim, për një me nuk po du as mu viktimizu, po Oj, bon. zemër, S'është nuk je tu viktimizim që viktimizu. No, Nuk që je duhet tu e viktimizu. Kur e ki, one nuk kom ditë sen për ty, edhe pse kem najt bashkë deri në rrëfim. Kujna i kallzove ti për histori tone? Kujna, hajt? Kujna? Kur e ceke ti mos më gjuni se mund ka dek nona se unë e kum pas rastin. Kujna ja bone ti kitë sen? Kurrë Hajt, se kujna? baj. E po çka? Nuk Jo, je tu viktimizu. Heke pikreje, nuk je tu viktimizu. Ky është ai që viktimizohet edhe mundohet me dal viktima kur tjerë ti prek në tragjedi edhe në raste që ju ka ndodhë. Ky është ai, jo ti, se ki bo kurr. Kom nejt me ty edhe se kom dit deri në rrëfim. Heke që të sen pikreje, nuk je ti që viktimizohesh. Nuk je edhe si e kon kurr. Mu prek, mu viktimizu. Hequ tina. No, veç një sen, a din qysh. Hequ tina. E kam seriozisht. Idioti keq. Që 2 muaj e gjys. Unë nuk e di a u sulmu dikush që të mrena ma shumë për familje se une. Edhe kërkuj sa më si kom bo. Edhe pasha Zotin e du familjen. O, shpirt e dima të sen, nuk ki nevoj. Nuk bën mja bo qefin ati njeri tult. Ati njeri tult. Ati njeri tult, i shalla pja kallzojnë venin premten ku e ka. Ball mu, ball mu se... Okej, atë pran. Kallzoja u dhënë, këtë shteni punë të mi bo më njerë. Po, veç po hajna pak buk edhe të krejt këna mi bo punë qëtash. Njeri lig. Unë jam gjenje me dek për familje teme, vlla, edhe ti që 2 muaj e gjys po mësulmon në familje. Po se s'ka, ky qa që ka, ky në momentin që ta gjeni pik dëp që aty të sulmon, ti një fjalë ja thu, pa qa tendenca, automatikisht mundohet me ta dredh. Ka një zori bre për Se ky dën do me thonë që na me ofendu, me bullizu, me prek të qato sene, që shky e bën, për me mujtë po viktimizu. Hequ tina, hequ tina nuk bën mja marrë parasysh as një fjalë, se është i poshtër. Është njeri me shpirt zi është. Njeri me shpirt zi është. Se familja jeme kjo të shpus punë ma shumë në vi. Ti mos e Edhe meno kjo me këtë ma njof pjesë. mu familje nuk fuhet qështu. As ka nevojë me ta njoh, familjet tona i njohim veç Më na. vjen ky mua dhe më Edhe thot mjafton. Adelina Reja jonë është e Heq shumë mëre ti, manipulues, mu djema boni, mu djema boni, unë e di qa ka thonë Xuxi për ty, që çka fol ky? Xuxi, unë e di qa më ka thonë Xuxi për ty, kush unë Xuxin as pse një vetë si këngëtar, edhe që u konë në Big. Ky është pips mëre, ky o manipulues, ky o manipulues, hequ tina, shpipsi, veç kishe po thëm diçka, menohet, ky është ai që e ka ul familjen e vet e djalin e vet, ka menu 12 orë dhe e ka shpik një histori që u bo kahre, që u bo kahre për të. Mu më ka ndodhur kështu, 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 i ka ndarë rrenat më pa. Se me kon, unë se kuptoj, o vlla, një njeri që është i vujtur, një njeri që është kështu, e kupton dhimbjen edhe nuk ja nxjerr, nuk ja bën njëjtin sen njerit. Po ky është pa vlera, nuk ka parime, ky është njeri i dëbt, i lig, ky as lojtar i dëbt nuk ka, ky është njeri i dëbt, ky është njeri i dëbt, edhe nuk bën mja marr parasysh fjalë. Nuk bën mja marr parasysh fjalë se ky është njeri i dëbt. Jo lojtar, ky loj nuk ka, nëse që kjo loj, unë s'po di atëre. Këtu është ka kalohet çdo limit. Ai mu sanë së mbon, ai mu sanë së mbon, po unë nuk e di, nuk du me di, qysh njihet familja jeme, tu janë gua ti aty. Po heq shumë mëre ti, heq shumë mëre ti, e ka kallzu familja jote qysh njihet për ty. Mirë ty të pa qështu qysh Familja jote mundet mu një pak keq nëse të shet të derë lët për një person të ligë si ai. Që atëherë mundet mu një familja jote keq. Po, në qatë moment mundet mu një familja jote keq. E jo pitina, pitina një në keqardje për të po, po për ty mu një keq, ose për neve, nuk një familjar ton keq. Se e kam pa kush o kë. E kam pa. E kam e pa edhe vetë qa ka bo jashtë. S'di, nuk di, nuk di, nuk di. Sune, sune kuptoj këtë kit, kit njerit lig. Hiq të. As mos e meno. Hiq, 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 qut hajnat, bojna bug, edhe le ta qet. Edhe dy dit i ka kohë me qitë keq ti. Le ta qet. Njeri, o, bre, nuk ka fjalë që e përshkrun, o, nuk di çfarë fjale mi a thonë, seriozisht, a? Seriozisht, sa që du të me pas kujdes mos po del në sen që s'duhet. O, njeri i lig, njeri i poshtër, nuk, nuk ka fjalë, njeri pa... I pa tro karakteri, mëre, tro karakteri. Edhe full për UÇK. E, është për ballë fëmijëve, mër fëmijë jena për të, fëmijë 18, 25, 27. Babi Jani mundet me konë. Fëmijë jena për të, fëmijë, fëmijë, fëmijë. Moshatari djalit ti, si me pas qikë. N'ven si me mbrojt, n'ven si me këshillu, n'ven si me afru, n'ven si... Masi ti të kje që ka që vujtën, me nda dhimbjen, mi kallzu që jeta vazhdon, që do të me shku për para, që s'jon kur gjo që kalojnë, ky qotë e prek aty ku i dhem. Ka një fëmi 18 vjet. Pse? Se është në gjendje, ma trapaz o vlla, njeri pa parime, pa vlera që është në gjendje me bo lloj lloj pisllëku për me ardhë te qëllimi caktum, që për të është çmimi. Qe kush o kë? Qe kush o kë? E qe kush jemi na? Qe? Për gjithsecilin është pa këtu qa ka jep. Çmimi është çmim. Këtu ka fitu gjithsecili e merr faturën qa ka fitu. Hiqu tina. Hiqu tina se pasha zotin O zoti madh, o zoti, në ven, ej, në ven, që sa japë, në ven si ka fundi, në ven si ka fundi, në ven si me jep shembull, ky qoti bën sene që i ka bën fillim që u kritiku ma shumë ti për të, se është që kë. Ky thot rrencë, ky thot ti ki kesh, ti ki kesh, ky thot ti ki kesh, Vlla veç një sekund. O Eli, nuk jo, ki nevoj mu arsytu se e dim. Mama më ka dek para 4 vite, bro. Edhe unë, unë e pasha zotin dek, unë alo as nuk e kum kuptu që nuk, nuk është u dek. Edhe ajo është një pasojë një traumë, sa si jetë vetë duhet me kuptu, bro. O e dim, o Eli, po nuk ki nevoj mu ju justifiku atina as kurkujna. Nuk ki nevoj me ju justifiku atina as kurkujna për atë pjesë. A more vesh? Hiq, ani kujna, kujna. Edhe thot, s'mu se kum zgjedhë story time, a mu se kum zgjedhë në këtë jetë. O, shpirt, po kush e zgjedhë? A mu se kum bone me dëshirë. O, hiqu bre, hiqu bre, hiqu tina, hiqu tina, As kum pasu në qef me konë fmi, edhe mu rritë që që duhet, a mos kum pasu në qef mos me veç një njeri menoj që e menon që të veç që kjo as jashtë nuk ka njerëz që e menojnë që të Kush mër ti për mall të botës nuk e zgjedh me përjetu çka ki përjetu ti, kur kush nuk e zgjedh. Hiqu tina, hiqu tina, kush ka qef me miliarda me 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 mall të botës se ndron as nonën as babën. Kush ka qef i ndodh diçka? Po hiqu tina çka fol kë. Hiqu tina çka fol ti. Te ke rrencë nëse do me mbrojt familjen tone, mos me kallzu një situatë që të ka ndodhur ose që i din ti mas miri. Kush jem na me na interesu? Pse unë s'kam probleme në familje, ky s'ka këta tjerë s'kan? Jo, na jem ata që zgjedhin çka dojmë me kallzu, çka dojmë mos me kallzu. Ajo nuk i bjen rrencë, ajo i bjen rujtje privatësisë. Se kurkuj s'i hin në punë, nëse do me kallzu e kallzon, jep shembull, nëse s'don është shumë në rregull, nuk i rrejt, nuk i rrejt. Nuk i rrejt, as ti, as unë, as kurkush tjetër, nuk ka rrejt. Nëse don mos me kallzu është për shkak që do me rujt privatësinë, familja është e shejt. Na jem fytyra publike, nuk dojna me i përfshi ato sene, kanë me na përci... Jena fytyra publike? Po. Po? Lej këtu, as mos e meno, ej, nuk bën mër me na ndiku fjalë që, që na i thot kë, kush o mër e kë, kush o mër kë, kush ka qef me konë si kë, hajt kallzom, kush ka qef me konë si kë njeri? Kush? Kush ka qef me konë si kë njeri? Hajt kallzom. Ky s'o normal, pasha zotin, Kush kjo është e zeza e vetës, unë nuk e di, o vlla, o nuk e di, mëre, nuk e di. A e menon ky që edhe dy javë kena me dalë, me çfarë ftyre ki me dalë, mëre, çfarë shembulli ki dhonë, mëre. Sa njeri e ka lëndu jashtë, mëre, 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 njeri poshtër, mëre. Njeri poshtër. Njeri poshtër. Edhe më thot mu unë e rrëgjoj historinë tame me historinë. Po, se jena n'gara këtu kush ka vujt ma shumë, kush ka ka... Po, a menon ti që unë e kom qef me pa dikon të vujt ma shumë se që kum vujt unë, a? A menon ti që mu po m'vjen mirë që ti ki kalu sene ma të këqija se unë, a? Jo, valla jas edhe një gri mu m'vjen keq që ti si ki përjetu. Jo, jo, ky, logjika ti, ky ka pas qef, që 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 logjika ti? Ky ka qef me, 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 me vujt ma shumë që me ta ka... Qëre do me thonë logjika e ti? Qëre logjika e ti? S'ka logjikë, heq mëre kjo as, s'ka logjikë, si funksionon logjika këti. Se me pas pak logjikë nuk i nxjerr këto fjalë prej goje. Njeri, njeri, pa, pa, pa tro karakteri. Njeri pa trohën e karakterit. Edhe për veç në familje sulmon. Vlla, për familje të me jam gjendje që dash mu qu edhe me dalë për qëtu e veç me ditë se diçka unë, unë jam marrë m'ja zbardh ftyrën familjes edhe ti vjen edhe ma mënyrën ma të mirën, e ki bo mënyrën ma të mirën o shpirt, heqë tina. Unë e përfaqësoj mamin edhe babin, ftyra jem është ftyra tynve edhe ti vjen. Edhe më fol mu për familje teme, që me ditë familje teme të jem shel gojën tonë, nëse unë e vi prej një familje shumë të mirë. Çdo familje i ka problemet e po veta. Normal. Po ti, ai më not me ma nxjerr mu një fjalë të keqe për familje teme, një kurrë, kurrë, kurrë. Se mu s'më ka mungu as dashnia nonës, as dashnia babës. Mu më ka mungu prej kur jam konë pa ta. O Eli, as Po unë e kurrë, unë pra jam rrit me vlera dhe më kanë eduku në mënyrën ma të bukur. Shpirt, po heqë më retina. Edhe ti vjen edhe fol edhe e lëndon fëmijën e dikujna, tu më prekën edukat, tu më prekën vlera, tu më prekën familje. E ti, e, e, ti i takon mi, tek, mi cek qato sene. Ky që s'din as çka janë. Ky nuk din as çka janë ato sene. Ky nuk din as çka janë ato sene. Qa, pse ky ka kallzu edukat, ky ka kallzu vlera njerëzore, ky ka kallzu parime, ky, jo, ky antivlerë është. Shembull mos më ndjek, ky as s'di, nuk di, nuk di, nuk di, nuk di. Nuk di, seriozisht, me të rap mi ardhë pishman që ja ki jep edhe një shans mas një muje gjyse për krejt ofendime që ti ka bo, pse, ja ka nis të rrejt, kishe jom prej, kishe përmushën sytë me lot e kështu, Edhe- qohet i bën edhe senet ma të zeza, Vjen se që kjo mu- kon prej edhe fillimit të vjen njajti, mu- se dash me jep shansën kur kush hiq. Edhe më vjen mu që a, a, është një Njeri sen, lig. ky më ka prek për një me më ka prek që tash se më ka thonë që veç S'po di që me spjegu. Kur më ka dek motra, kur më ka dek motra, a din sa në faj jom ni që më ka dek motra, s'kum dek unë në vend saj. Edhe del ky dhe më thot mu gjyshja më ka dek për shkak teje. A je normal ti? O, Eli, bre, mos i thuj, bre, qëto fjalë, bre, shpirt, ma, bre, mos, hit, as mos nuk bën me të një, as nuk bën me na pa kur kush qështu. Fshi lot, fshi lot, shpirt, as mos ta nin. Het qëto. Heqë tina, heqë tina. As mos ja merr parasysh fjalë. Mos fal mu as një sen, heq. Fshi lot. Fshi lot. Hec. Ky sa 5% me konë sa ti shkon krenar. Nëse kish di që është krenaria, normal.